Filo, filo, filozofat. Ej, ngadhnimi boj, për ata që s'janë tu e pa, që kjo u nis për me shkru filozofat, Po, që unë e pe kallzoj storyn shokun. kallzoj si story shokun. Kjo u nis kështu, që na, edhe për ka ana e kamera mu do këto filozofat, edhe e mëshojnë e fa grushtja në i sen, a po, lokën, po, që. Se kështë e mos e reklamet kelta. Që, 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 që. Edhe shkum te njoni mi ndreq, ai që ditë nuk ish pas material, le pak, thojke s'kom, e tha nesër. E nesër, unë e nesër të smujta unë me shku, i thash ngadhnim, shko ti. Shka bon ky? Shko një merë xhempera, ti këshyrë, edhe me atë farë ekspertizën e vetë, thot, Qështu mirë do? Qështu po një? Ata po ju be, a ka thona, jo jo, qështu mirë është? Edhe kur e kena po, kejt prap. Kejt shkoku i ngadhnim, qorrit, Veç pak shko i ka qitë, gabim, se plani u kom me shkru këto filozofa. Po hani Ky e ka këshyrë ka të vetë, ka thonë, unë e pe lexoj qështu. Unë zofat e mirë lexoj. është. Unë pianës teme lexoj atë Po shqyr ti që pe lexon. Qyre sa pali, edhe njëherë e, e, e shrina. Qyre. Pari Karaman. Qyre, edhe me Ane, që kjo është- me që mi shty dhe shkronja pak ma knej. Është llogaritë sikur me të këshyr pikierë për masë, atë në pasqyrë pas ashtu si bie kërqysh. Po ma be mani ki qu xhemperat poshtë, a, e, e din publika sa shtrajt jena ble, që jena ngull në çmim. 78 euro për copa. Po, edhe shkove i prishe. Ha, pe që ti bli do tjera. Ose jo- shkojna bashkë në rritë hymja, bet. Tjerën jashtë. Jo, se ndash tash, masi u bë muti ma pilona që shtu. Se këtë kanë më çudit qa, qa është puna, ama kanë me ditë që nga dhim qorre e ka pas dorën aty. Që to është forë, s'di qa, qa pun, qa pun të ikësh. Edhe qa, qa më lek mu këto sene, nëse të kuptoj. Ti thonë shkoj nesër, unë shkoj nesër. Tash unë s'moj thash mami shkojmë bashkë, ti, jo jo, hajtë se unë e kry, unë e kry. Po në qoftë desha me ta hek një punë të marr tesh tash ashtu. Kur ta heksh një punë do me kry qysh duhet. Me rëndësi ta heka punën. E jo ti, oh! Qysh kryet puna, këtë tjetër muhabet. Nejse nga ne. Ta kum fal më u kry ky muhabet. E ja, po, mua sa diskutimeve ke bo. E, A, ja. po valla. A, që aty u do, Po, që aty u kon qate. interesant me inçizu. E, a ne, e, veç e një të ti qes pi punës, qes pi punës, zavendësoj. Qa kjo Në punë? qorr më. Po po dhe, zavendësoj e marr dikon tjetër. Qa është kjo? Ja. Bashkë kështu e menu kon e kisha marrë tjetër kon mend. Po jo, ti e di që të ka shku menja. Po po, më ka Po shku s'ke menja. pasën, kënde tani ke thonë ajtë se po ta fol. Ka shku menja, po hiç se disha kon. Kanë kishe, kanë kishe zavendësu me mund veç tash. Bekim Qorr. Ja bajs. Bajs. Ja, Ja, be je i pazavendësueshëm. Faleminderit. Çto po ta them live para kamera. Faleminderit, Je shumë i pazavendësueshëm. Krau! A ne ti ti boj, a u kthjelle, se sot ke pak nervoz. Kesh pak nervoz, po më kaloj. Që ja ve. Veç më ka ranë men që që kena kalu në Kosovë. Edhe Knaqet be njeri në Kosovë. Jo, valla me të kallzu drejt. Përveç se kum kqyr me të zavendësu puna që saj, A pse s'pas këshirë? që të dy se, dy sene unë konë që e kom menu qa mu kru bëfa more me bo diçka me ty, pse, pse, pse më shkoj menja me bo diçka me ty. Që kjo një, edhe pse ta kum fal, Po? që kjo një, edhe dy u konë, shiku së ndëruar u konë puna që na ka ra pak me flejt si bashk. Me një dhomë. Jo me një krevet. me një dhomë. Edhe e ka pas kjo një farë Nintendo Switch, ja, qa ke ajo? Nintendo Switch e kom luajt Po. Super Mario Odyssey. Super Mario Odyssey. Po, super loja. Edhe kë, kur bëj ke unë e kom, i kom kallzu orarin e kom qështu, si të bëhet një e gjys, maksimumi dy, unë veç ja nis mu mu dridh trupi për gjumë. Po, Edhe, kjo ka ditë faktikisht. Edhe më ka, më ka vërej që si ju bëj ora një e gjys dy, ma lyp këtë, ma lyp këtë mushtri. Edhe unë e kam atë pozitën bi si gjenaze. bash bash si tabut bish. Durt, durt në gjykë, edhe si qibrit, Bash si si vriti. tabut. Veç pak. Ore të menu që qashtu kur flen ti veç i hupur, atë s'ka më kurrgjë, s'nin kurrgjë më. Unë qashtu menoj, se ti me si tabut Po flesh. te, po flejt kesh. Okej. A, s'kesh i dek, man. Flejt. Po qashtu do kështë si i dek. Po te- ti- Tash po... menoj se dorës me po ti me në nifshe, atë është. Po flejt jam konë, si jam konë i dek, to man, flejt. Amo qashtu do kështë si i dek. Po ti tani u qeshet aty në ora 2 të natës me lujt Super Mario Odyssey. Odyssey. Odyssey, një mot. Po. Edhe ta me po më ka zonë gjumi me kompani du po një ka. Klek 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 klek. klak, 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 klak. Pe çoj kryt, kë ato dritë, full dritë, një lëshu, ftyrë një thake, lujke, lujke edhe me Marin edhe me Luigi. Një me mund me lujt me dy persona për me njerë. me ty do të lujke. E nejse si dhash kur gjo, nesrit, Tash gatë ne be, qa ke be puna prombe, të flajt be kesh, aty në pak, aty me pos konsiderat. A, më falë, man, tha se, po, ja, sonte s'ndodh. Jo, jo, veç pak, qa thashë, qa bëjsh be, tlek, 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 po. tlek, qa thashë, ne? Jo, ka dalë, ti tho se bëj mo, se sot s'kom... S'kom not po. Thash, isha të në tuma, në deshke me tru, tlek, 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 tlek. E të ratash, as po sani se sot e kum kry notin. Kam kry notin. Se edhe, fure a kes edhe, edhe në fitness shkojsha me, me këtë farë gjoje. Uh -huh. Edhe pse mi kam mësu do sana të forta. Shumë, ah. shumë ish fitness trainer Aha. i devotshëm. Shumë të nejsha gati. Edhe thoj ke, sot kena gjyks, nesër shpir, ato kom, kom ma ka kthy, tha, jo dha, prom kom pas not, tha, e kom kry. Kur gjo kjo, mas një dy ditë, qështu se s'ke puna e një herit, po mas ditës dy, tret, natës dy, tret, Ja nisi ky si bëjke bëtha rahat edhe do far kreveta që kërsiqin shumë, krau, Unë të thashë unë s'un flej se ti më ndërën. Unë do ndonjëherë, unë flej kur të mshi, aty kur të nisi më mroa sviçi për mi fytyrë. Çaj çet në gjuma. Çat herë di që okay, tash më me flejt. Aty kur ti trullovën durt. Po në rregull be, ani shumë tash çka me të thonë, a me të thonë po më vjen mirë, apo më vjen keq që ty s'po të zë gjumi, po. ama do të me pas pak konsiderat për personin në atë rast Që ka qëllu me një dhomë. E ti aty s'u bëjsh rahat, kërc, kërc çdo çdo dy një shtat herë se me të parën s'më thon kurrgjë. Shtat herë mrena dy minuta ka bo kërc, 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 kërc kur thash rahat o be. Rahat o dhe. Ja ti thon o gazema po rahat është be. Po te? Edhe? Po i gjumit be man, apo menon ti që unë tash ti fyllin ta nxjerr aty ta po, bëj një melodia. Toni s'më pëlqej. Toni s'më pëlqej? Ja, ja, e mua më pëlqej që ma nxjerrë gjumin. Tonaliteti e ke tonaliteti. Shumë i noj. Ule pa. Ja, ço kibe? Ço kibe do të murrej njeri pik natës. A ne? Tash po Rato be se tu ma nxjerr gjumin. Ani çka? Ço ki? Apo do fe. Ka dalo burr. Ku far njeri edhe më kom faj, edhe me qitë kanon. Po, ani pse pse se çove deri në fund? Po dhe ti ishe kon hazër. Po e çut kesh. Garant ka hup aty në Mario e tani me kështu më rrok me dikon. Po, të të në fakt të kohë që unë ngel ngela me një stok, s'e shkoj të para. Se di, që do dy sena pak më kanë shti me dyshu, ama kalu se kena dhe ato. Kalu se kena. Ti bëj çfarë bëj tash ti? Kështu përgjithësi. Po, unë tash ato që nëse që lishe çerapat ta para fytyrës aty. Ku be para fytyrës? Ti çaty çerapat i lishe. Ku para fytyrës? Para fytyrës tonde lishe. Para fytyrës tem. Po ani unë pengoj që bile para fytyrës tonde. Po ti qysh ki mujt mi pa aty një sy në telefon janë çerapat e mia. Po de, këtë i shoh mon. Unë kam kamerën 360 shkallë, këtë senet i shoh. Me thonë që i ka ardhë era jo. Jo, ama s'ban. ti ti më duket e ki një far, një far gërdie në çerapa. A ti që e kom pas një djalë në klasë, u gërdit ke pej komve të cullak, man, a di që janë kom pa çerapa, pa kurgjë. Se? Në shkollë fillore, kur janë nisin qikat me ardhë me, me sandalle, lujke këtë njeri. I kryt e naltë e majke. Pse? U gërdit ke, po, u gërdit ke pej pej gishta, u gërdit ke. Për mi është gishtë e madh në gojë. Ti e busi, si lizaj, jo, Ai lun kejt. Edhe ti më doket e kish një farë treme pej çerapa. Ha, be, ti ti bojt, ashtë. Nejse, përgjithësi, kena kalu super nice, edhe se di qa, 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 qa mujna me shtu që na ka ndodhë për, për pos që i kena përmen? Po, tash të, nashta na bjen mrena kohës, tash bash të spontanetisht, po s'më bjen men. Po, qa u ka pëlqy që i kom bo një dy foto, dy sene më kanë pëlqy shumë. Lokopedia, ordinanca lokopedike, Apo. papagalli. Se do u nal ekstra, edhe foto i ka po foto, se si besova të qysh se si kur me lujt bole me qata fëmijë që i vinë aty, apo të qysh. Ja, ja, mesazhi ke i mirë, mu më pëlqej. Ja, s'ka i mirë, man, ti ti qysh. Mirë man, se kishe papagalli qysh fol. Jo, ata që folin me. Ha? Po, be, amo, di qysh më duket që është bërë një farë... Papagallin, ai ai papagalli s'din me fol, ti ato e mëson. Po de? E. Ah, po de. Ah, Edhe logopedia, Mësa me folër. logopedia. Logo. Edhe Betia. Logobet... Ja, mu më doke që adin pak... Logopedia. Më doke që bëhe ke pak hajgare me me me. Do qysh i para ja, ja, kur e pash ashtu, tu i marr ata panceta, tu i shti me një kafaz me hyp me një ullaç, ka tash hajde. Ja, ta cekim që nuk është reklam kjo, po na ka rënë sy. Na ka rënë sy, jo, na ka rënë sy, po. Edhe një sen nuk ka rënë sy, as që që thonë aty me që e shukin flakën. Ato të kuqet, ata Zjarrfikëset. Zjarrfikëset, po thonë. Se s'po di thonë çashtu, zjarrfikëset, edhe shkon aty. I thonë si thonë, kuptimin. Okej, okay, i shkon zjarrfikës edhe aty me atë far emrin e firmës që po vnojke aty, edhe aty që ka pas emrin Gazi. Ku i bishin, ku i bishin të si sene. Hiç me së pashtat këtë. Veç, veç kur e shifsh a fotografoj këtë logo. Gjyshka ai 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 dyqani i telefona e fotografoj po ma çova. A s'ke? S'ke i telefona sanitaris. A më Sanitarike, ja? Po, më lloka si bike kërqysh, man. Se i bike aty, Olti, a i kishnu një gë për para, i bike si... O, Oltioni shkryke. Po, po, i bike si Goltioni. Po, e kë, po, as të që kishe lexu që do? Është Oltioni. Për një mea. Që për si Goltioni delka. Ne që të sa në binë si mu shumë. Ja, veç, na ka mush, na ka mush shyhret. Vallaj, po, një sen ka pengu të shku, që të kum harru me cekën, është aty në aeroport, me saba. Edhe, që nëse kuptoj man, ajo kur mrrim me saba në aeroport, edhe s'ka be asnjë njeri, as, as qenë s'ka, edhe në veç ata 5-6 udhëtarë që janë konë ashtu atëherë, edhe ke pa aty kur mrrin te check-ini, që do të më një atë farë ullës kështu. Po. Pse be man, kur je, ka di sens ka pasën. Po i tash. Qysh u konë se si walk of shame, a din qysh ata E që dush mi marrë kthej sa Po ata sigurima dy, edhe qysh si të keshën. Ana të zillo. Po çelat viron unë ajo se s'ka kallabllak. S'ka sen. Po mirë ata tash ti së së ne drejtojnë gjithë kur ka e kur s'ka kallabllak. Ai gjia man, ai ai që që hini në atë farë Po kontrollue. Ai si Cristiano. Po kur hini kështu man. Si si shqiponja. Që kjo më ka pëlqy, a kështu man, Kosova, Kosova ka shyret. Qysh mushush me muhabet, mushush me, me energji pozitive. Po vëllai. Kur vjen tani këto në Gjermani, mushush përsëri me depresion dhe punë. Negativitet. Negativitet maksimum dhe mendon pse s'nejta që atje me thyn rroj pak ma shumë. Po vëlla, se po, qysh mu dok e që në episodin e fundit ty qysh i ra sikur na mu anku e kjo ashtu jo, kjo kështu e na veç për eksperiencë folëm se vallahi jo, dok mu që po vallahi billahi tallahi jena knaq pasha zotin po. bash jena knaq nëse tri ditë e para ma shumë se u kombe një farë kohe e mirë unë që ato marak e kom a din kur ti një farë një farë ftofti Ama jo shumë ftoft, ama taman një farë ftofti për jakne. Edhe apet dilli mos m'ja do hiç. Taman për syza. Edhe qashtu, edhe, edhe është kohë e mirë për me hec. Edhe do është seksi. Veç nuk o kohë e mirë për me hec, tan ditën e lum, edhe mi pas pantoll të reja vesh, që, që hala s'i ki testu, edhe jom ku, jo, jo, jom qeru, kejt, kejt jom po, qeru. Edhe hic manite apo hina banatore, i thash asaj çikës, thash, Bio. A ka sen ku të kumës? A ka në sen se qëto pantollet e reja jom ku? po. Po. Shkoj e pruni me i laçi shko. Kësaj here. Nuk ke fitore, shumë e sjellshme ke. Shumë e sjellshme ke, po. Unë pëlqej bile. Shumë e sjellshme. Dhe tha qëto e lyn, tha para dhe mas buke. Mos gabo me ly pa hongër buk. Në Tesla. Ja, më ka pështu që e vallaj. Po tani e bona, e bona mot që kem me lut futboll. Mi na kon termin me lut futboll, unë tu lut, ku më ka ra me lut futboll mas 7 vjete. Unë në për të luj ka njerë vetë aty, shëtoj ka njerë. Ty duket nashta që shëton. Ne, është pasoj pra, po pasoj që aty. S'po shëtoj, po po pasoj. Edhe që aty u bo puna hala ma, ma katastrofë, jom ku edhe njerë, jom qeru kejt. Bëste e kuqe të edhe në një vetë. Edhe njerë më ke rokë në testikuj, qëto, që kjo konë arsye e tretë. Për me okay, thonë shkon testikuj ti vetë i ki fajet. Qysh be vetë i ki fajet? Ti qa po gjush ashtu? S'jom gjujt more, po, në veç pak, na kem, a kem duel? Po. A qova të shtyna gati deri në... Që ashtu? Edhe merë dhe natën të shato. S'pat ku me shku, i hupi kejt edhe qa me bu kajt për, majt, për me majt topin loj, ta kthen topi komplet kontra e mu në testikuj. Mi qëtë. Sy xiza mi qetë. Ti qysh, ti qysh po m'dokesh shumë i pas qerapi shmon. Jo. Unë deri sa as nesër ankova. Ani, po. Veç qerapat. Veç qerapat. Po ani dhe unë thash që ma shumë ka pas mira se të këqija. Ama që të këqijat më nga shtime që unë rrocëmës. E të mirat janë aty kështu. Normal, pse? Aty janë dy qysh. Vetë kuptohen. Qa more ti, qa, qa, qa more ti me naj farë muhabete nëjsen? Me veti, kështu që me thonën. Unë për veti bona shumë sentimental kur, kur, kur vinë ditët e fundit të Kosovës. Edhe unë, valla. Shumë menoj. Qa për ty sentimental? Po menoj për të ardhmen, po menoj dyqysh. Këni man, na kënej, shumë ja menojna edhe shumë ja gajlomi për, për a muj këto me bu, a muj këto me bu, a muj me pagu këto, a muj me pagu këto. Edhe dyqysh gajlomi për do sene ka një që si kina në dorë na. Mm -hmm. Në Kosovë që i marrë lakmi, nuk gajlonë për qëse sene, hiq. Aty vetë qysh e lojnë ka, aty ka pak në lerë, edhe bine për vena ka një. Bëhet mirë. Bëhet mirë, edhe zakonisht po bëhet mirë të tamam. Një llaf e kom ni që një legjendar. Nëse tash ky pak jashtë ja, nashta pak pi ik temës, ama e ka e ka që më thon mesazhin e njëjtë. Ishte puna për për fëmijë diçka, a din. Unë e, e pa, pa ta diskutu me shok, me ata pederat e mi. Mm -hmm. Ah, që to të me thonë, më kujtu një shok. Po, që thash ju më rëdzu në futbol, ju më bo gjakejt. Ma bore një shok ku je kombe. Thash, futbol me lujt. A, ku e kom me shok të tua? Thash, jo, me, me të familjes kesh. Po po me të familjes, tha. Këtë gëjt gjak. Këtë gëjt gjak, atë ku ke kon me shok. Ku kështë një knazën. Gollat e mas. Hiç ma ka rrok. A nësë më ka kujtu. Dha, ku ke kon me shok. Gollat, gollat e mas. A një po thom. Gollat e mas. Top të mas. Gollat e mas, apo nëse s'e kuptoj. Top të mas i thonë. Okej, okay, top. Ha, ja në në ta shkruajnë, në ta shkruajnë në komente, a i thonë top të mas, a gol të mas. Bash po më intereson. Ah, Ta e bëjmë e bëjmë një farë ranking. Unë unë po thon gollat e mas. Unë po thon top të mas. Okej. Edhe që këtë thonë... Shkruaj aty. Guxha. Ose o ai Jo, bë koç më ne. Edhe një fjalë më ka keshën. Tha, ç'a po lun ti? Tha, unë po shkoj me branit për mas. Çka me bo? Me branit. Portier man, këtë njerë ka thonë. Qysh? Me branitën. Kur s'pasani? E, kom një ka njerë. Po shkoj me branit për mas. Çka më pëlqen se s'mo të zekësha një mo. Jas. Kur se pasan. Edhe që kështë të thonë, patro shumë me, me do shok puna, adin që jo, me bo fëmije, dush, dush mi pas kushtet, menimi jem, është mi mi po, mi bo do kushte njerë, para se me, me planifiku fëmi. Mm. E një shok tjetër pa thonë, jo, be, veç du të mja nis, si të bëjsh fëmi, zoti t'i qel udhët. Me një unë... Me një unë se ka keq. Me një unë pse si di që si tipi... Çka? Për fëmijë gjithë ja bën çare. Çfarë man, është si puna me këta duhanxhit. Për duhan gjithë ja bën çaren. A din fukara më i madh më kon për duhan ja bën çaren, edhe për fëmijë qështu. Po nashta nuk ka bë puna veç me ja bo çaren fëmijës, po, po jo, nashta po është më mirë me ja problemi, ti po do me ja plotsu kushte. Normal, me ja afru një jetë mirë. Dikush do me ja bo çaren tani. Edhe çto tani është dallimi tani mes kushteve. E kush kush kon pe merr qafë këtë? Po për për fëmijën, po fëmijën pe merr qafë. Po të kuptoj. E po me çka e meriton ka ka pe meriton fëmija për qef tondin me marr qafë ato. Është pak përgjegjësi e prindit mi bo do kushte, Po, po, fakt. Para se me bo fëmijë, e jo tani, bo fëmijë se zoti t'i qel udhë. Edhe adin, tash ti, zoti mos më shtif gjynah, ama, a i ke vrejt man qëtu në, në për qëto emisione që shkon ato, që shkon pa emisione atër, me qëto raste të rona, me, me fukarallak me sene. Në Shqipnia? Jo, jo. Kosovë një emision, kam do ka një se nishi u kon. A si s'është? A jeta në Kosovë, po. Jeta në Kosovë, po. Jeta në Kosovë. Ajo që ka pas jeta xharra? Ajo jeta xharra bounce. Ajo të po, ajo jeta në Kosovë. U ju mëre. Mirë ki. Të dyja që më kon jeta në Kosovë. Ejt. Veç kjo jeta në Kosovë. Po Shpesh po po të ikin fjalët, ha? Po çfarë po? Edhe edhe në Kosovë e vrejta. Po. Tu fol ti me shqiptar veç kur i dike një, një fjalë gjermanisht. Echt? e a i ki pa man qaty? Rastet ma të rona të fukarallakit i kanë pas ka 7-8 fëmijë. Se s'kan pas pare për kondoma. Po nxerra të qim në unë e thashë. Çka me thonë? Ja, si di vallaj, që nëse tash kjo, kjo. Kjo është perceptim i, i, i secilit, perceptim individual. Që kjo fjalë e meshme ke perceptim. Po bojna, po bojna çdo fjalën e javës perceptim. Perceptim. Pe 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 pe. Okej. Fjala e javës është perceptim. A a dhe ti po thu që veç nise se zoti t'i çel udhë tha? Po të një planifikon be do sene? A din tash Po se tani i kap i kap shqiptar, ajo tuta a din që sa ma gat preç, çaq ma nuk funksionon, a din çato çato e kanë, duhet minëren, pap pap. A je martu, pap pap. Qa është pak gabim? Për më është gabim qa pak. Amo tash ka njerë me pritën dhe se di sa ti bëjsh renet, në shosë një bombe kur bash renet për m'ja plotësu kushtet, apo qysh. Po tash ti qysh i definon renet? Çka është po e po çto, çka çka është definimi i reneve? A s'po dokën pak që qëta fëmijë që po rriten qëta që janë pak të qysh shumë se shumë shumë bu janë bu djalë më më ashtu qysh shumë çka? Djalë po po që më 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 ashtu. A dhe shumë janë soft janë bue. Nuk e din çka është heka ndo sene. Secili prind po do më të mirën për për fëmijën e vet. Shumë është normale, kjo okay. Ama të qysh ja ka nisë një farë konkurrencë, të qysh edhe s'pe di, shumë i bo soft, nuk e din çka është heka. Që kjo është pak që pe shof që për ta në ka me pas mangësi që kjo. Ajo veç s'po folim Ti je tu fol për rrethin tënd të pasonikëve. Nuk jam të fol për rrethin, jam të fol për gjithësi. Edhe këtu në Gjermani, këta këta janë ma zi këta fëmijët e gjermanëve, këta edhe ma soft janë. A din, hiç këta as nuk e din çka është heka, as nuk e din çka është e rremja, as e din. Ti që janë ke rritë me një botë paralele. E çashtu është edhe aty të artë tash. Ja e regjistrova aty, ja e buna këto, jam balet, ja thash shumë tho, këtu sen, nejse mirë që më bora në bi Çka ka lidhje balet? Po vish po thom. Edhe Tupac u kon balet. Edhe Tupac u kon balet, bravo, mirë e ke. A di si të shqiptar, po edhe si shqiptar që thonë, çka po të vyn shkolla? Edhe Bill Gatesi nuk u kon shkollë, apo kush u kon? Ky e i Apple-it, ky oh, Steve Jobs. Steve Jobs, oh, ky s'e ka kry shkollën. Po, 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 larg. A qysh e krahasoj vetëm me po, Steve Jobs? Po, çka po vyn shkolla? Edhe çka ka balet, edhe Tupac u kon balet. E që ke pak, edhe jam bo shumë soft në sene. Unë s'po thom, unë prind i pesë fëmijëve jam vet, edhe vet jam tu u bo soft. Mashallah. Po, po. S'kom pas pare për kondoma. Edhe zoti t'i ka çel udhë. Da po erdhën. Amo, jam bo shumë soft se kësi cilën sen, ja, mos t'hekin, ja, ne, ja, knej, o, lebe me hek ka njerë, le me hek ka njerë. Unë man, qa, qa, a din, ma dojke zemrën që kjo. Po çka është le me hek ka njerë? Kur, kur, qëta kur kem Kosovë, kur vishin qëta, qëta lypsat, qëta mos qëta fëmijët e fëmijët, unë jam më në rënë mi për toke. Kur e shifsh atë qysh, Edhe lyps, ata ne si mësun ato, edhe lypin edhe atë nuk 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 e kanë atë far ngurrimi mo, se e kanë hek ato moti. S'e di be man është pak problem se këtë janë rrjete janë rrjete kriminale. Fotja ato në rrjete kriminale, që ata kriminalët i kisha që po lypin janë. Ama qaj fëmija s'ka faj qat momente. Se jo, fëmija absolut. Qaj fëmija vend se me shku me lujt dikun, ai duhet me dalë për kafeç edhe me edhe me lypën e dikush që ja bë bajate anë i kne, ajo dyqysh bash e përcjella, E artone, e unë normal, a din që në lypë se të majk si do kur gjë hiç. Që te fëmijët bimë në ren. E mor, tu kesh aty veç kur e ke pa me një bankë aty, edhe nisi me lujt me një çantë thjesht, edhe u kënaq ke me çantë, as as ke lojë veç çantë shke, edhe na hini në atë botën e fëmijëve, edhe për një 10 minuta e harroj këtë çfarë far rrethin e fukarallake që e pat. E këta më dhimbën shumë, sa fëmijët më dhimbën shumë. E tani që aty të mirë e patë ti, Qysh be ban fëmijë kur s'i ki renet me, me qashtu me rritën. E që aty është, e është katastrofë. Që është me katastrofë, sen si të u. Veç që të e morë në qafë qatë fëmijë. Po që ajo dhe, ama one, shpesh kom ni, shpesh ka raste, që qëta fëmija, sidomos në fëmini, që hekin shumë, a din çfarë qimat nonës bëhen, a? Po bëhen të rrocoma. Se i bo, edhe e, e din ata me, me jetën, e din çka është heka. Ata ma poshtë mos mbin. Edhe rrezikojnë më shumë se s'mbin ma poshtë më. Mm. Asha edhe që me thonë e shtresa fundit, çka ka me hupën? Ti kush e menon që ka shumë, a mos pe hupi atë çaton që e kam. A qëta që s'kan hiç këta, çka kanë me hupën man? Ke tjera ndjenja për jetë kanë. Po që shumë, se kanë perceptu jetën ma hatë po. Edhe bon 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 edhe çaq suksesshëm që adin të hinë me bulluzha, kështu këtë këtë rrafsh nuk kanë më ndjenja për kurrgjë. S'janin hiç, s'janin hiç. Edhe s'kan s'kan kurfar ndjenja sociale tani se ata tive që kujtohet çka ka hek, edhe ai drejtimin e ka veç te para. Që poj? Ta s'do me thonë kejt, aty s'do me thonë që secili... Që bon Gates Steve Jobs, ama. Po, dhe. Ama... S'pe di be vallaj. Më të dhimt. Po se... Ama, apo janë, ama qëta që po lypin, po janë ma shumë të minoritete. Po dhe. Po, ama pa marrë parasysh bën gjëna, po seriozisht, atë tash më intereson çfarë çfarë a është shqiptar, a është a është ashkali në çat aspekt, ajo për mua, ai si të më është fëmijë, kurrgjë tjetër. Po po. Se kur një që e patën vetë një fëmijë këtu në Gjermani thanë, a ki be Ausländera shumë në çerdhe? Tha, jo, jo, veç fëmijë ka. Ai mm. mos e di çka është Ausländeri. Po dhe. A dhe fëmija se atë Këtë fëmijë. Çfarë trujen? Atë aty aty se anina është i zi ai bardha kinez. Ai për to fëmijë. Aja fa dame racore janë vjen ma vonë me atë bishin. Ça ça ta kesh të thonë veç kur ti kap ajo. Ata snina erë. Ja, ata tani fëmija për sidomos për çet fjalën që ka dalë tash bulizmi. Ata ku të fshina. Fëmijët bulizojnë kështu pa pa marr, pa trot marr ose hiç. Shumë është shumë fazë e rëndë vallai kur ta bojnë amen fëmija man. Shumë, a din është një prej fazave më të rënda në jetë, kur gjë s'është rënd mu pjek, që është rënd me, me te kalu fëmijën, po. Tamam që çdo. Pa më parasysh, a, a i ki rënët a s'i ki? Pa, po më, më edhe më koni pasën, të bullizojnë për çka je pasën. Sikur, qysh e ka pas me man atat, ai këngëtari i ri një një fëmijaqme që u kon pak me, me këta on records. Ai që e vetën në pornostar që thë ka moshkull. Femër a moshkull. O që kam e Endrita, Endri. E kanë myt atë man. Po. E kanë sakatu atë këtë. Çaj, pa çdo, pi që sa i fazën normal. Kur e ki, kur e ki pas puthjen e parë, kur kam qenë i pirë. Ai, ai 13 kur i kom be i piti. Ai të mlujt këtë me si fore. E kam, sa thoj këta një farë iPad-i, iPod-i. Gjinja bojnë tjera sene kur pijen ai mu pijo, mu le mu puth. Ata më ne kanë sakatu kejt për me po. E qaj, qaj pa çdo... Jo, zhduk tani, apo? Po, normal se s'ka met mirë, man. Ai ka lujt njeri. Ka mu kthy ki me po. Ka me po një comeback. Kur qaj s'kthehet mo? Ama di qysh mund mu kthy ai fort. Nëse ja nis me, me ja lujt topat vetës. Edhe me qitë në muzike. Si Noga? Jo, jo. Jo, mëre, me, me bëj gare me vetën. A, me, me marrë me ironizëm, po, a, ashtu po. Që veç ashtu mund me dhejtë. Që për shembull Noga, edhe ai ka bo comeback. E kthej, pi... Po, pi beatboxi dul. E kthej... A, se knoj ke vetë, e knoj ke dikush tjetër, ai veç e shtike zonin. A di që u po qaj tjetri? Qaj Andi Dubarova, që ka pas emrin? E, u bo ksine, healthy coach. Asi që me, me hipnotizim ti kalon... Qaj është a? Qaj është me do kule? Qaj është që ka knu që aty a? Po dhe? Po baj Qaj lusa me kule? Po baj gare. Qaj është? Që ta, ta nxjerr ata... Po baj gare, ma. A ma pëtë zëlli? Që shkojshën be aty që i ka pas certifikatat rejnë aty në muri, po, këtë bleme për internetit, a? Këtë skemer deri në qosh. Po, është familje, qaj u bo, a? Po po, qaj qaj është. Qaj është që ka bo muzika, tash u po. Ah, më lujti man. Që ti hek dushmonat pe pe mranit, a qysh. Qysh peshet ato duk. Aj zoti madh. Këtë po të lujnë valloj po. Edhe peshet bindshëm, a, që qashtu është, beson ti mue. E që kështë të thonë, ai Noga e boni një comeback, ama ai ka comeback, qysh, ai knoj ke ke bëj ke, në në, në në, hiç, që ka i comeback. A di pse ka emrin Noga? Hë. Është mbrapsht. Oh, agon. E pita për te tash ja futë dhe kështu komplet gabim. Ja, ja. Qazim. O marë, ndasha nuk shoha me një një. ja, po de, ama kush, kush ta merr menja ty që e ka bo një farë comeback-it fort që të njerë që u zhduk edhe u kthy? Shqiptare? Po. E s'është më men në një. Edhe kush më men frek një ditë. Mirë sa kërqeli për shembull. Kene kisha harru që njeri, a? Kur s'u kthy mo? Kaltrina Selimi. Po më A u kthy apet a? Kaltrina ajo të kënon darsmave. Nuk është ai comeback për mua. Aha. E, qa ka tjetër? Tuna. Ja, Tuna u kthye. Po ne? A u kthy mirë. Nejse ajo s'u largu kurr. Ka pas pauzë Pauzë, beba, po, po, po. Ama po. kështu që më, më shku, edhe qëta Eliza Hoxha e ka bo një comeback katastrofal për mua. Në politikë. Hiç nuk ka që. Jo, njerë ke e, që po i thonë be, kur se di ai thuhet juria, zhyri, zhuria. Jo, ma, mas pare o konën profesoresh në fakultet. Se ka, Ani, ka, mirë. ka shkollë kryme, ajo. Ke Çka? E, Arkitektura se diçka. Po, a? Që- Si ke mos- Kosova. Si këtë Kosova. Po, jo, ja këtë Kosova juridik ekonomik edhe. Ja, ja. Çka? Qëre, A, a bëja veç arkitekturë? ka dal. U ko një farë faze që kejt ekonomikat i kanë kry. Po. Tani ka një farë faze që kejt arkitekturë kanë kry. Amo këtë në AB kanë krye. Amo, qëre, unë, unë kur s'e kisha ditë qëtë fenomen. Në fillim, kur e pata qelë, shakon kerr, Qato mujt e para, çdo follower më interesoj, ka din, hisha në profil e kshyrsha, o, mos më të rajt, man, 80% kejt arkitekture, arkitekture, një trekanç aty në profil, arkitekture, trekanç, Katror, Po, po. Rrumullak në trekanç. plot. Amo, nuk janë kejt që... Shumica në OB kanë kry qata që të, me sa e di unë. Ajo që kështë të thonë, aja ka bo një comeback shumë, kam respekt ma për kongat e Eliza Hoxhës, shumë i kum ngue, shumë i kum dashtën. Edhe e boni tani apet një comeback i qiti do kongat, ato më pëlqyn bila, edhe ato kongat e reja më pëlqyn. E tani një ta hini politik. A ja kajte nënën, kështu që përshëndetje dhe urime. Unë se kuptoj pse njeri detyrohet me hin politik kur i ki pas rendet mirë edhe pa politik. A din çka i të rri, qyre ma, kur ta mrrish ti e, artistikisht, kur ta mrrish një farë niveli, ti don me qatë, e, që me thonë, me qatë, me qatë publik që e ki për mas, Po. me qatë, që me thonë, me qatë fjallë, qysh? Ja, ja. Ja, s'ka që. Ja, s'po të një. Oj, ka, ka influencë me man, a din, Po, merr po. shumë njerëz me veti. Po. E tash ti i kap artistët, ashtu i kap që kanë qef me bo ndryshime. Ata artistikisht e kanë mrri pikën, Na. dojnë me bo ndryshime. Ja. Tash ata hinë politikë. Ja. Unë Shumica- unë mendoj hin për interesat veta. Kur gjë s'kan të Po, bëjë me me me, me Po, ndryshimet. Ama ty ta shesin që kanë qef Ku- me, pff, ma, s'pe me shfrytzu qatë S'pe di, qatë ma. fuqi m, përmes influencës që e kanë. Dush tani edhe me Me bo- nënshkru qasaj partie dhe ideologjisë të atymve. Edhe që ajo ideologjia pff, a është e mirë, a s'është e mirë, tash dije vet. A din, mu për Nice. veti, për një kom për cjallë si saj, kur hini nita që hini në politik, mu më largoj për veti, a din. Pa më parasysh çfarë partie hin. Unë si kuptoj që ta. Edhe se për cilla mu. E lash të dera që. Ja, e ndrojmë ka dole temë se jetë jep në dokët don me ra klluç që që Nejse, mirë. Jo, s'ke shkruar klluç. Pse? Okej. Se të ishte më për çka kishe diçka. Tu po marak me përmen PDK më doke. A, ja, po këta përmendi PDK-në e përmendi, a kom përmend PDK-ja, kush është me PDK-në ka BMW. A kom përmend që tanë. Po nejse, çka kesh të thonë ne? Ti te Eliza, a po, për comeback E këta vetëvendosi, që me vetëvendosi i grojnë këti do të Citroen a Renault. Ekonomik. Ata kishe na, na fkujdesi për ambientin. Apo këtë kanë kotin e preme. Ata vish buon kështë para kejve. Katalizatorin e hek. Për LDK s'po folmi, ata këtë S-klasa. Po. Nejse, kena thonë që s'folëm, kjo Po ketë nejse një mora ironike. tash këtë e përdor. A, kës nuk kanë pare për kërë resh, ata biciklës i grojnë. A, qëto. Pse? Nejse. Nismës. Qysh ke ai partia atina? Partia forta? Jo, jo, e, një tjetër be, një e, ati Ashkalis. O, nuk e di, ma. Atë që ma ki qu atë videon. Kejt me sigurima, me kamera, i të hi me një farë salla, aty të i qu dur. Kur të kthehet kamera ka salla, dy njerëz ishin konë dhe ata një jakën e trasha që shtu në telefon ishin konë të ne. Kur kush të e priteq? Në të speqi po kryme do. A këtë ja thuj veç, a këtë. Ja, mirë, kishë qyro kështë dhe qyro farë zgjedhet, e hekëm që të gajle, edhe nuk flitet një, Po. një dy vjet për që se zene më heq. Humbi topi be që dy herë. Qëre be harrova, dashë me marrë një blog be ma me Valla, kesh të thomë herë dhe harrova me ta cekën, që me Po, marrë po, një një blok, blok që du me shkrue- shkru që me met, me dit ku ku met. Qa Se është? lafi lafi për Qa zë. është, edhe unë po kam një që shumë ja po. Po te muzika kesh, po, e, po s'pe dia kesh të thonë qëto. A të kujtohet kjo konga e Tunës? DJ Piroman. A ti që do më thonë? DJ Piroman, pyet e pashkelura. Po Piroman që do më thonë? Piroman është ai që gjuhë flaka. Kur se kisha ditë. Pyromana? Frikë e nita që të fjalë Pyro. për njonin. Po Pyro. de, Pyro i vjen frikë e të nita flakë. njoni tha, a unë qatë që kom qef me kalla, dhe në qështu. po më kujtohet, po më kujtohet baba i shokit tonë ai piroman ku ka. Ai, ai, Ti do me nona- tall malin. Nona piroman është. O e ka një shok që shtu, edhe e ka, e ka, i ka do villa me një, me një katon që Ketë shok të pasën i ka. Kej ky. shok të pasën, po. Edhe shkoan vjet me nejt aty, edhe shumë vend i mirë, shumë shumë far pamje fantastike man. A din bile aty, asi pamje që e këshyr të nalt, edhe s'ki bërllog. A di pse s'ki bërllog man? Se baba vet kujdeset për bërllog. A që me me bërllog e ka. Edhe i thash, qa për që ky vend që ti kall? O, më tha, baba jam, tha, ja ka shti flakë, tha, ku ti kall villa. Ma, be tha, po i kom thonë me se prek, ma, okej. Edhe ka shumë vend man ka aty, bash mal ka. Edhe u lçun të poshtë, më shku te një vend tjetër ma poshtë. Apet një vend i kallë, man. Tha shobë, o, tha baba jem, tha apet, tha. Mos më vet po. Ka për lloj. Nejse, e ka pas aty kur mrritën poshtë, e ka pas një kaçubit vogël aty ku rrishmi si tri aty. E ka pas një shporet e sen e vende, thash, ko mërë, thash, kjo shtëpi e vjetër kjo? Tha që, tha, s'është më tha s'u kallë. Veç kur, Ti të menu që e kanë prish. Ja, tha u kallë. Ej, që aty ku ka interesant, mi ja bo një xhemper, asi që janë, atin që janë trash për ata që, që rrinë mal, edhe me t'ja shkru aty, Piro me. Pero me, mama, moca e merr seriozisht. Ja, ja, po, që, që, që tekst e kom kuptu. DJ Piro Man. Ja, unë e kështu e disha Konga që... s'më ka pëlqy, ama tekstin e kom kuptu. Vallaj, man, kur ta këshysh, këtu një herë jonë konë, ma shumë ki pas të mira, se sa sot. Sot Çka? ki muzika. Shumë ma shumë burllak i sot se atë. Ja, pse? Edhe atëherë ki pas, nejse s'ka konë burllak, man. Këce tash, fucking bitch! Te, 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 re, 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 re. Tash, moti. Ja, moti është. Nejse, Ama, mos kjo piromano ki a di ku sa, sa tjetër. ka, mu ka dhimë që ai farë biti që ka hinë që si kongët të lotë, se biti u konë shumë i fort. Edhe ky e ka pas e, Vali Corleone. A po s'u konë si kur që ky biti. Ja, va, e ka pas bitin e mirë. Po shumë atë. Myri. Yri. Syri. Paris. Sa e zëmë ke vesh? U, një me ti kallëzojnë publikës që e kena po. E kena po. E kena po rrugës. E kena po. Papuqe. Po. Bile dy herë desh me këshyrën. O, me që ky. O, me që kë. Vallai kish dalë asi, asi papuqe man. A din, a din po çka janë ato papuqe? Ato janë kur ta kish WC-n jashtë, që me papuqe të mrenit, që i ki ato pandufet, janë ato qashtë noje që me papuqe të mrenit mund me hinë papuqe të jashtit. Po. Edhe po, me që ato po, po, tani tap, shkon tap, WC. Tap, tap, tap. E me bo, me pas, Si skia. po, e më kone e faradin, mi pas pak si të noje, ose ti mi pas kom të vogla edhe mu ul, që janë konë ato në, në biruc, me bo nevojën. Mi pas pak noja, e kur t'ulesh me të kryqëzu papuqet, e me t'ja futi E një me mundhi që, se apet po, papuqe. ap- apet po bëhet që këtë tema e qësaj WC-s. A e ke pas mërzima kur janë konë WC, atë është kur janë konë ato birat e vogla, man. Se të qysh, e ke pas sfidë me mujt me atë qëllu që Ka pas qyret, me. Amo, a di të shokon të qysh, unë ndeqe, edhe jam ma që, a be bjen bash aty, edhe tani u deshke njerë, test, test me bue, edhe, hëp, a, në unë gabim ke, edhe ja, është e pak pak që ne, edhe dhe, dhe sa bishë mesës, do me shkretu venin aty, di qysh. E kur bëke, plop, që tash, e tani ku që do të ashtu? E, që tash e mirë. Po që ata ma kena pas ka qek shqiptar gjithë, Po, valla, kujt e forti kena pas. seriozisht po. Far sfide o kona. Që, a po shef fëmijët e sotit se din çka është kjo? Ja, jo. Tash në dhomë të nesë ta bëjnë. E gajle se kanë. Me shkuqë një. Ty që Edhe mirë. sot se ku kuptu kur. Për qafe. Pse fëmijët kur kanë pam pelena pampersa pam pampersa, pse be man gjithë kanë qef më shku më shefën kur të dhinë? Kësa kulturë. Ha, di qysh, ai ke po vish duken. Shefën i qeshën. E ku ta në një dalin, tu ti goxha së po. A era mas vetit. Era mas vite edhe e she. Ai çka ka trener ka pantolle veç e she një një farë cope për mas aty. Që ishte një farë duqe. Ua! Gjinabe, Hm, pshka, me kur se nejt, din. me nejt muta? Po de, pa më ulen, ai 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 që është vaki kështu bombc, kur të ulet i shkepët kështu kejt. Po bash bash kulosh të bëlli. Po de, po ti Bash për mos. si shale po. Ua! Ai. Eh, Qështu valla? Po. Veç knaqje na. Temën e WC se pas me pas. Po po e kena pas temën e WC-s. Ah, po më ka shkru njoni, tha, ku menu... Jo, ai në koment e ki shkru që tha, ku menu që mi vetmi që i hypi komt aty në shole. Jo, jo. Po, njoni më ka shkru, që tha, kur gjëso kjo, tha, që ajo do proja, ata, qaq, a din, qaq ekspertë ishin që prap po, po ktheshin. Ka kazani dhe po janë gjithë në kazanit. Nga ishin. Ti ja, ti ja, ti ja do zirot ujë, drët, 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 drët. Veç që qëta që, që pishtin do kazanat muri, qaja jam ka dhi sportin kejt, po do të mu ka për kapaki qolës. Nejse ata e kanë gjithmonë një qosh kështu ku mund më Po, ka. mu mu mu. E qenë atë WC-at man. A i ke vrejt që janë konë dy lloje të WC-jave? Janë konë ato WC-ja që kur i dhije, e ulë do i dhi, se farë muhabetin ato boka e nonën. Po po, një kohë të gatë kena fol për parë, no tash mutit si në të ja Po. da hiq. Um, edhe kur i dhimen, ka i drejtë në ujë, po lop edhe po. u zhdukën. Mirë po, kam pas edhe asi WC-ja, që kam pasën tani prezentimit, man, edhe kështu, o ku një një plloç aty, e njerë dosh me, me lëshu qaty, e tani me lëshu ujë, domethënë... Po sa e bira o konë ma thellë, ma thellë, s'ki mujt me qinë Qashtu, e tash ti, ki mujt me po, që ke bua, edhe, ma që të kështë, ma që të një kamarek, Kata edhe era me për Era, ta e si hikë të që për që ata është uji. Ai, për që ata është uji, me, me neutralizu po. erën. A, që të rrekë, man, po lap. E tash ti, hic ma rroke, pse be në e kam bo që tonë qështu, edhe, ajo konë për shkak që mes me stërpik ujë të, të nalë. Po do të jetë pak ujë. Ama jo qatë shumë. A edhe nuk është është pla, që me ta Unë kom menu që është për fëmijë që m'jau këshyr mutin mos kanë skroja naj sen. Po ne, ato në këshyr dhe kështu. Po kështu që aty edhe ma lehtë. Dhe veç e me një pirun edhe. Ja tani shumë. Ja, ç'a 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 të vecja kur se kuptu, sa pa lidhje në kohën. Kështu që motë s'kom pa më, më shumë kelta e konë vecja. Mirë e ki. Ja, i shkon interesant. A më për ty që shukon më mirë, a u kon me shole a pa shole? Qysh? Me dhe kur e ke boje. Që të ka qysh një ti ma rahat? E të këtu një herë me bira? Po dhe? Ja, ja, aty pa to pa lidhje. Ne, ne, po menoj forma se kanë dalë tani edhe WC-ja mrena që ashtu që u kon për me... Po dhe? Jo, jo. Ja, be, se a di që kon, e ka pas lezetin e veç aja. Se o konën, forma, kur ta bësh, të kejt barkin, do të thonë. Ke shkoj këtë poshtë. Po ajo është shumë më mirë që ashtu mu dhjet. Po të se e ke më natyrale që ka. Po dhe. Tash po rresh si boss. Tani tani aja na njerëz nuk kena marrë me çashtu me. Çashtu, fakt është. Rrin ti aty si boss, tu kshyr në telefon. Qëre, nga këto, hajt. Tu kshyr telefon, se në vene, po. ti veç e ke krye, u rrën, hajde, hajde me fshi se në vene. E kur qosh bie mend që tu kam pi kom bëth. Dy hapa së një po bie si mut. Dush dush me të ardhur dikush me ti kap dush. Ka ditë të dridhe se si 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 mu çupi komën. Këtë syt miza qesi. Po dhe si na marona. Ani atë kombinimi më i keq është sholja me me telefon. Plus edhe ata kanë ngjit me cigare në gojë edhe mo i Allah s'ka të. Që shta bona aty thosh. Hej thash, po më doke me qëta i kanë WC-të e mira, thash, a ti ta bëj ti, po po shko që tu thash. Ti marra cigare me veti. Ta ta bëj të lokej. Ta ne i kejt aty. Që të ja futa me Allah s'ka të palitet të WC. Kërkoj falje. Se shumë shumë pa venke fjala. Oh, ma hupe vetë çka kesh të thonë. Ja, do të më moni bllok. Që si jena të marum për me net në WC po, shole. Po, mirë, e, doktorat, edhe, edhe ata thonë që ashtu që shumë ma mirë është, ose, ose edhe nëse jenë që si shole, atë që mi hyp, mi hyp kom qështu që me pas ti barkin, sa ma drejt. Që vish me... Qashtu, ajo, që, qashtu po deshke edhe që ato WC-të këtu një herë me birë që në konë, Po, dhe që me që konë shumë Ma të shnetshme. Ma të shnetshme. Ma muj mi thonë ma të shnetshme. Ma të shnetshme, janë konë. Të një të shnetshme janë dhikë një. Po, po dhe. Po, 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 gjysh. Ai, ai ke po që ka rrnu ma gat njerëz atëherë. Po. Kam pas ma pak. Që të ja futa, po. A kanë rrnu ma gat, a s'kanë rrnu ma gat? Jo, po ma. A që tash e po, a po një foto, ose një incizim, një 40 vjeçar këtë njerë që dukur, man. Si sot 17? Po, ka lujt kejta. 40 vjet man. Pa të re u konë edhe jeta, u konë, që tash hajde me 80 vjet nashta është mesatarja e jetës, po thom, e një evropiani. Po, ma e do ke ke këtë atë që e ka shkel jeta ato kështu atë në. Po po da ma këtu një herë nuk kanë shku në 80 kur, këtu një herë u konë 40 50 u konë. Po, ma e ke men kush ka shku në 80. Po, ë, çka ka rrnu ai. Ja, jo, fakt është për me që atëherë u konë jeta u konë shumë e shkurtë. Tash ka 40 vjeçar tash që janë. Ja, po ta merr mendja aty që si mas mas 50 vjet ose mas 100 vjetë, ka më konë jeta hala ma e gatë për njerëz. Po, qa, qa, qa drejtimin atë shku, man? Qa drejtimin atë shku? Sa ma let, atë, sa ma let pja bojna vetës, sa ma let. Ama unë menoj që si të vazhdoj që shto s'ka me shku gatë. Në qa, në qa më përën, që s'ka me, s'ka me shku Toka s'ka mi majt njerëz më. Jo, si na... Sikur dinosaurat, që si po, ka majt. Sina, s'kina Edhe ata më do këti shikon pisa. Me magari në konë ata. Po s... Hej, që jena te dinosaurat. A e njeh këtë dinosaurin T-Rex? Po. Që i ka durë të shkurta. Çka? Kur ti jesh man, që që je naj ditë i që si disponim, ki ditën e keqe. Thirr në telefon, edhe ta ndreqën e ditën, veç thom, o ngadhnim. Pa ma parasysh sa e ki ti ditën e shtirë. Veç bën e meni që si T-Rexi man, të i ndru pustavat. Ti shi. Jam gjeta i ma pustavës. A di, a farë qoshëm jashtë kështu. As Dyshekën të fundi. Pa në ti shkon edhe Japone, ata qiva. Dinosaur Japan. Ata qiva. A tani tu munu me shti me ato durët e shkurta që i ka tu, me shti në vllakën ato në fundi kur ti bë bishti nalt. Bam, ti msho losterit. O katastrofe ka jetën. Jo, man. Veç ato menoj, edhe Ore, thuj, kom, jo e se kom një mirë një jam. fori tjetër, man. Ha. Ma Pak e ronë është apo që, unë ka shti me keshin. Që që thonë këtyve man që lindin, që gjin, që nëse që lindin bashkë në gjithë, bineq vjetë, Si, siamez. ziames, po bineq ziames, i thonë, po. Siamez më duket, po. Paramendoj tha në Amerikë, tha në kohën, tha nëse ti mendon që e ki jetën e keqe, paramendoj që në Amerikë janë jetu do që si bineq ziames, edhe njëri prej tyre ka u kon peder. Ai ka ai ka vit një birë bëthës. Që kjo, që kjo është rënë. Unë e bëj hajgare me spece që unë zhduk, ky bëj hajgare me binet siamez. Apo, që kjo është sa një ronë, seriozisht po. Veç më menu që saj. E, Për ty, ronë. për ato anën që s'është peder, është pak rënë. Qysh? Pa se kanë ata një... A, jo, po... Një e dojmë bashkë. Çka? Një, Një bira? një byq. Një bëq? Një byq. Ku, ku ka që si? ti bëj, ti bëj shok. Të bëj dosta. Po që kjo është merë dy paguj një. Ama unë ndërprit aty që unë ora të dinosaura ti ki tu kallzu për zhvillimin e njerëzve më duket. Po që s'kina, s'kina të luftu më për mbijetesë. Kush? Njerëzimi s'po jet... Nese s'më ah. ban. Që ma që, që kjo është edhe një fakt, një, një fakt që shumë shumë më trondit man. Fact. Fact down down down. Paramendoj man një jetë një, q- një jetë një qenë që e bën në shtetet perëndimore është shumë më e mirë se sa një jetë që bëhet në Afrikë ose në Azi, në fukarallak. maksimum. Qenë dhe? Jo, jo, kështu të njerëzve po bënë. A, për mene qenë mu do diçka. Qeni gjerman, qeni britanez, qeni francez e bën një jetë shumë më të mirë se sa do Po do dhe se fëmijë. e, episodin e kalume që thash gjenimi edhe gjeniti. Po, ata po se po, po hajde ata qenë po thonë apo edhe njerëzit më bën atë çfarë çfarë dallim i hatashëm i kushteve. Këtë që këtë myt këtë, atë ndjysh qysh e nime veten kur e din që qeni gjerman ose qeni që ta e kanë jetë shumë më të mirë se sa ti që e kije. Po, valla. Po me mam, po. Ti shumë se që ma larg, ti veç këshyre para, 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 para arsit e to, para 70 vjetë, farë qëllime një jetë kanë pas ata, Në bjetesë. çfarë e, çfarë momente lumturie kanë pas ata. Mu mbledh me bona i muhabet me bona i gare. Atëherë Çfarë kon- momente lumturie ki ti që tash ti? Me shku dikun, ti e di që je i kallt me shku në Japoni. Po. E, e ki, ti që aty, Synim e kam që ato me po, shku. ti që aty derdhesh për gëzimit. Po. Se na me të që e fjalë për Kosovës. Mo derë të kesh. Ti që që është aty në synimi jot që ti e mrin atë farë kulmin e kënaqësisë. Po. A mos gabim? Para 5-60 vjetë ku kon kulmi i kënaqësisë? Veç apo me apo Mu me martu. qi- Po valla. Apo me na i kush qenë unë, edhe u kon si si loteri. Bash loteri e sopi u kon. Edhe para uno, ata i kanë mësu, i kanë mësu. Atë në del dikush kishte një ma i dishëm, ju kallzon, ç'a do të me bo kur të martohesh. Oh, A qa i dishmi, a dy ku mësu qa i dishmi? Në dhit ku i shive. Tu i ran aty. Nazmi dhija. E pse i ka thonë Nazmi Dhija? Se ka pas dhija. Pa më me shti veten si renta cjap. Ku ku cjapi unë? Po, vlla. Çe ku? Ë, Ja, vallaj. Po që ty ke të vazhdu më do diçka? Ja, se tu ma hup si shpesh sot. Po, ani be. Po pse s'po merr me shkru diçka? Po dona me shkru se Po, ta, tash kemi pa telefon. Po ta Se, se në Kosovë që nxësh aty tap tap tap. telefoni atë aty. se ta. Ja, po, kom vit pa pa pa, ama po që kesh të thonë që, që shumë shumë është kontrovers që kjo. Qa? Që thash dhe që që, që jeta e qenit mo Gjermani më kon më e mirë se sa një jetë dikujna fëmijë fëmijëve që e vojnë. Po jo be se po qen jo man, qen. Pa më no ti qen. Tria Qyre- ditë, tria ditë del më shëtitën. Dy herë a tri herë në ditë han buk, ai kur far gajle s'ka. As mbijetesë, as hiç kurrgjë, ai është veç pleqnin. Nëse nuk e ka këtë privilegj çdo qen. Po po, ja ma Ai çata. kushia jot? Ai ai një herë në muj del. Ai që janë unë, është gjynah. Ai ai i trend. Ai po ta çka kam vetë budall, po. po, Se dhe, nuk e mirë çaj qen. Unë vetë ku moj qenë se në vend, e di që çka dojnë moj. Ai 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 ka lujtë, ai budalli po. Ngadhnim Bajqinovci. Bash Bajqinovci unë konën. I kom do shumë qenë, sidomos kësi pastor gjerman. Ka, u konë në një i mirë. E më ti më duket se ki pas gjerman, nuk ki pas belg. U konë me lez, belg gjerman. Se se ka pas shpinën e pjertë. Ku ta ka shpinën pak pjertë, po. është bash gjerman. Ai se ka pas shpinën e pjertë. A kështu u konë taman pastor gjerman. Ama puna e shpinës pjertë ajo nuk është gjenetike, ajo është... Ai, ai, këta e kanë bo vetë, që ata tani kanë shumë probleme me, me kuka. Që i kanë... E... Dikur janë nisë në zhak se s'mund po. pi, pi, pi bëllë me hecë. Po, që i kanë bo be? O man, shumë betë, edhe që më thonë se di tash, kjo është manipulim gjenetik të i bue. Sikur që, tu, që, që i thonë edhe këta mopsa, që po. kanë atë fundin, ata i ke po, ata po. me me këshyr para 70 vjetëve që ndokën e kanë pas taman hunën. Po. E tash këtë ju hin të mrena se Por çka, veç se po dokën ma sweet. Ma sweet. Edhe ata se marrin frymë ato. A i ke po veç tu kratër. Mm. A gjënabe në unë. Edhe ju tërë këtu përpara, i ke po. Edhe, o njerë... Qeni du me pas gjithë hunën e lakt. O, no, njerë, ku ata e në gjithë shkallët e nalë, kish pas njënë një dy që si mopsa. Edhe ishin dalë jashtë tash që shkallët i koni pjertë ata që para fytyrës së merr. Çfarë ere gojës të jorë. Ua! Ata të mos me mujtë me marrë hunë. Kur, çfarë vakti u konë? Që çfarë vakti? Mos u konë Ramazan. Ja, ja, konë kështu. Normal. Ama ata mund të zënë të mos me mujtë me marrë frymë ata pikot. E për pa qenë, pa qenë, pa ti pa e meno, çdo dit, mi dhonë kokra me hongër, ai çdo dit ka mu gëzu për qato kokra. Po. Çdo dit be gëzohet, çdo dit me çu të njëjtin vend me shëtit ai, çdo dit gëzohet. Po, qa... A pa më ai çdo sot, Oh, ju mund tu. Oh, bu, oh, apet kokra. Wow! Edhe çdo dit gëzohet. Po dhe? Po. Oh, po dalë mu shëtit tash, apet po shkruaj ai lisi i njëjtë. Je! Kena u knaq kejt. Po, ani më që është jeta dha çka, ai ai s'ka me çtë sene të vogla knaqet. Jo atë jo, po du me shku në Tokyo, jo në Dubai, jo ne, jo knej. Pse? Qa kjo trep kështu? Krejt pas kanë ndodhur me frajera. A është, a është, a jam për një me besnik, a veç kanë interes? Jo, jo besnik jam. Për një me? Po, po, qenë janë besnik. Qenë për qata e du, macat janë kanunxhi, man. Macat janë asi, edhe i këshyra ta, ta lujnë aty bolën kështu. Bash Atë kështu, hë, ne, kne, Bash interesike, jo, bash s'po du mos më prek, jep ta që biq një të gris, qina në shpull ka dhe qef cili. E qenë që po thu besnik. Ti parameno, a din për shembull që jav gjun, po, po thom një frisbee. Po. Shkon e gjun. Ai që shtok, shkon e merr. Shtok, po ma shqiptarski. Po. E gjun shtokën, shkon e merr, ta bjen. E gjun apet, shkon e merr, ta bjen. Ki knaqet. Lojë është po. Ama mos është be, mos jena na të e menu gabim që ta. Mos është ai tu lut me neve? Mos, mos po menon qeni që, oh, ky... Marak e ka me gjysh po, toka. Po, qysh po ta merr menja i thot qeni pronarit vet? Pra pronar. Qeni të pos pronar. Po. Po ta më, hajt, po ta hajt pronari, po thojna. Çka? Qeni të thonë, o, pronari jem, ko marak me, me gju që cenën me ja pru. Hajt, po shkoj, a din. Të pja maroj qefin pak. Po da, i garant e bën, se menon që na knaqë me qëto. A na të menu që qeni knaqet me ja gju qëto, në shumë me marrë. Ai, të e Ai, po, ai të thonë, gjuj, gjuj, e se di që ki qef, shka të vje që, ta pru na pet! Gjuj, gjuj, o, ma larg, sa ere, ma larg. Me një botë paralele. Qështu i shkon. Hej, para më, a që ky dallim i fortë është, a? A i ke pa këtu në Gjermani? Ne ku ta shef një qerë, a din, gjithmonë thonë, jo, jo, mos u tut se stan, stan. A në Kosovë kur ti veç, o, që ky, o, E qështu e Po. Pak kontroverse. Atje të ushtru e, mos me po zullum na të i myt këtej. Gjithja sharon, gjithja shkrik. Shumë, shumë ide për skeç që ka ka gjithmonë. Ja, Jam shumë bëllë. Qa të s'ke, s'ke, mërqi. Po i se shky. Po ku i të shko? Ko. O, zot. E Gjermani thotë, jo, kur që s'ma prek lirisht. Po ja. Ik, po, po, murki, murki! Ku, ku. E, për nga dhimbe, ma qitë një gaz. E, po, dhe që ashtu është. Shumë jena bo ekspertat qenve. Një konë gjithmonë. Mirë e ki. Unë e di për shembull qenin tem e kum dallue, Auto le qen, auto le njeri. Që pa të bëjmë ai Jax, a? Jo Gjoni. A Gjoni. Gjon treshin te kemi rrje. Jo Gjon katërshin. Se ne- Jax. Unë e kom pas Gjon njëshin, dyshin, treshin, katërshin. Mhm. E që e bëjshin cofshin, a? Po, Si që që? ja që ky i fundit ka rnu gatë vallai, ka bo 13, 14, jo 14 vjet i ka bo. Kjo është sukses. Për kushtet. A i ki po cof tani, a? Po, më ka. Që qisin guën, a i ki po? Po, po gjëna. Kom kajt. A e kom pas një një me lez, mes, e, mes Sharrit, qenë Sharrit Kosovës, shqiptar, edhe e, pastor gjerman, u kom me lez ai, u kryqzu. O man, qaj qenë pa të lujt keta. Keto qartë, s'njefke kur kom mo. As pronar shtëpisë, as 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 kur do desh me hek diku. E të dhash një farë pllacë që aty ja shita. Ai pllac të madh, tha, a, a është i shti, more të të rrun krum si mas dy ditëve. E, e, hajde se sa do më hongër këtë rob të shtëpisë. Kë ka i tre? po unë me me pa të rshitën këtë. Që e pa pasu bë pse? Hiç se di, më nash kanë janë çto kryqëzimet si bon hajra, atë se me tru ku bëj njëri. E qysh ndodhën be, a, a mujnë, a mujnë se cili qenë mu çiftzu me qenë, a? Po, çe me A çe. mund për shembull, Kom një, kom një që edhe macat, me i këcy leprit del me maco lepër. mirë e ki. A e di që ka, është një, nuk e di, nuk e di shqip që i thojnë. Ë, gjermanisht është një kafsh ekstra që, që bëhet pej kalit edhe magarit. Maultier. Po, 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 për shembull. Ajo bëhet pej kalit edhe magarit. Shumë vonë e ku marrë vesh ato. Po se ai ka dy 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 përparësi, edhe E bën qysh shumë. doku me? A Doku- doku ma shumë si kali, a ma shumë si magar? Ja, valla, bash mes e kanë qellu, a. E qysh bojnë? Po. Edhe po. A, He, që të e, sen. po thuhet të qenë ndodhë që kjo? Po. A mund për shembull një qenë i sharët me hyp një Tash, mopsi da? a, a mund me hypën sharët chihuahuas nuk e di. A mund, a e kundërta mund me Ma ndu. se e plas. Ha, po çata të po thom. Pa pa më me me qatë zonë. Mopsi. Chihuahua? Po chihuahua. E plas be man. Tu dridhër, nëse ata gjithë tu dridhrin. Po. Si këto mirë, gjithë. Gjithë. Të më dhep, të Qa- të jam e ma tu. të këqi. Edhe gjithë janë nervoz, a i ki po? Po po dhe po. Gjithë Po i që kanë faj. cano, ta koj sa çfarë po. Familje. Ti qysh si më kundër vos janë të vogël. Po dhe të stomi kam. Gjithë i ka faj dikush. Po dhe A din, ti edhe pak vish me prin Ti shqyr, ta rasi shumë pak ma i Si mundi ko një. ka- Ko ka, ja, ko ka se len vend. pacovi keq. me. Ja, ti, ja, Po ti, man, çele man. për me jam shu, veç sa mi dhimë do Është mi ja fry. kuptu botën pak chihuahua, se këne i thot vetes qen, a kur ti qot maca ti qenë unë e rrejnë e shkoqa për të qysh. Mora edhe pacovi, pacovi qot grushta. Kujna ti qot e rrejnë aton, a qen i thot vetes, a vërtet qysh. Është pak për Po që ata janë, ata të Për- lindin de, depresion. me, me depresion. Po çata, çaja është. Farsi kanë. Amo shpesh edhe To i ke. mos somi kam. Kështu si të mos në Gjermani man, a i ke po, qysh e ka si qysh është qenë është edhe pronare, e ke po shumë ja pushtoni. Shumë është fenomen interesant, ha. Është njoni, është fytyrën e gatë, do si qenë që janë kështu të nalt janë, dhe i kanë ato faqet e gata, veç një gavën. O qenin e kum pas i shpesh, kur ja kum pa be man pronare një ditë. Qa ashtu i gat, i hint, mirë. Qa ashtu ligaf, Edhe ai do faqet të verdha. Ligaf. Tu, no, no, sa Asi interesant. dog, bash dog. Ose tani a din do që janë Që i thojnë atyve që i ndreqin frizura? O, pudel. Po. Edhe në qasi, uz, pas asaj, në qasi pudel e pash një ditë, qashtu që kish pas frizurën ai, edhe ajo nëna vet. Ku ai ki pa be do që i thojnë? Djali jem, qika jem, qenve, Edhe në Kosovë kom një qëtan. biba jem, Edhe në Kosovë kom një qëtan. Me në restoran, mo bibi jem. po më jo, ai të të në lujke me qenë, ai u kon pronari restoranit, si që u kon. Pak ta din që si që e mojnë vetës pak ma kështu, ne. E kish pas një labrador, plësh, i mirë, rjeshëm. Edhe e kuçk. A si çka tha, tha, mo çka, mos e ha qëto. Po ti me Ti lëp qikën. ku o çka vet more, ai shkon të i thonë kuçkës. Ka lujt kej. Ati a qenë ja, qysh atë qysh. Atë, Se po men që- që që kam të vetën mësuar qëta qenë. tipa që ja mojnë vetës shumë nalt edhe atë që ditën kishte me qenë, s'kam njerëz, s'kam nevojë për fëmijë, po që kjo është mja. Ai qenë është. Lumturi. Ja pse s'është qenë është ai. Jo, ba, ma pse A s'janë unë të i du mirë, qenë, po dhe... A unë i du qenë, a mos qenë s'ma zavendson njerin, qenë është qenë. Qyre, mu, mu më doket, man, qeni është një prej kafshëve të vetme që s'din me fol, ama din me emocion shumë sene me të thonë. Shumë sene më mja lexue. A e pa ma tha ditë që dashtë me hinë sani me lujt? More le aton, a po aton që na lujti bulën? A po sa aton? A po far far klikerashi s'ka me nonën, që kur e ka përce rrugën shkëpoj ke si gjina. Valloj, shkëpoj ke si. Ne kom se qet ke, a si dol na tona, veç kur e nisi katër kohë ecë. Tap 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 e ndroj stilin ke, a njëra atë kishte ki. A dhe vishë sa s'leka a boni, be se po. Kur dol na to po, po, rrugën. Po, a dol atë, i mor i mor parë edhe ecë, a qysh. A ja, qaj para sonit, kom dhemi ka shtibe. Po qaj kon, qaj kon qenë i shtëpisë. E u bo tani las kot. Një far, një far shivi, një far kohë e vran, një far, një far era be dyqysh atë edhe kur ti su shi atë dyqysh vjen edhe era fukarallak vjen dyqysh ai po. Lodh njëri këtë. Po vallai bash edhe ish lag, edhe ish lodh para sonit që aty na të dash mi aty bëç na ka këshyr ben dritë synit Qështu na këshyrë ka, den këshyrë. Ma shmo hajde, hajde, be, hajde. Qa po të me ongër? Po, hajde, a, a po menë me ta lëgë edhe një FIFA. Qa është një bik, po, shërop, se ti sa s'kum lujtë. Pa, unë ma atë, të po me vete 5 minuta ma vona e cigare në gojë. Kom për mërë, be! Të shorëm, unë e ta qikë të këtë, me bu. Tu aty, sa ora tu po, o bira, po një. Edhe aty që të Kostumin e ka desht, të shtrot, të verdh, se ka ju ka lagë. Ka shtu mërdhija. Edhe ai në pijama. Ko, ko, Tregera të nejtën. Edhe ai është asi qeni që hinë aty marak e ka formacione mi ndreq. Po kap luj që shtë qysha mos e ve aty. Mos ma hup kome po, se formacione. formacione ti ndreq. Luj që ashtu qysha. E fort ke që ke. Edhe në shtëpi tonë të luj, a ko me pipi nëse? po po, a e tani atë e të pran. Ti mos ki bëni një copë sallam të prisht. Ti ju kam it. Një sen edhe këtu, në Gjermani, a i ke vrejtë man, pa marrë parasysh, unë për vete po fol, pa marrë parasysh sa e fort më konë një femën. Si del jashtë, edhe është këtë lesh trupi vetë. Bah! Bah! Qysh gërdit na be. A si tash se dina është qena, o mas, ama... Bak! Qëre, Kejt, kejt në rregull që i mojnë qenë mrena. Unë jam kundër kësaj. Që dhe i shqipnit, po më le qire, byth më në qire. e... Po, se duhet me moj men, nuk po dojna me cenzuru mo. Po. Për shkak më konë ma autentik. Po. Deri sa të vjen ai sponsor tani këshyr. A se fort e ka njet në ona i sponsor. S'është ardhë djetë, amo mirë janë drejtë që rrugës aty ja, po. ja shtruve pak. Aty më thon ja po shaj, s'po shaj. Ja, po jo, mirë. Na jena autentik. Na kthehemi kat vje fryma. Qa ashtu hic, hic. Po. Nuk kapmi aty diku. I kena sha Big Brother, nesër më na thirr. Nesër shkojmë, po. Qa aty zakocat me po, trap tap hec na nin. Që gë e shon butën nesër me ta që do Ngoja me. Po. Edhe E çka kishte thonë? Edhe më thonë përsa harra. Po pse pa harrën? Për qenë kishte thonë. Po që pi mojmë mrena. Po. Tash ti ka lloj-lloj që i majnë, atë i qesin jashtë, kur t'i shtin mrena, atë që i qesin me shëtit, kur t'i shtin mrena, ja, ja fshin kom, ta du, që me thonë kom, dur s'ka. Kom, bravo. Kom t'ja fshin. Po. Ka një do kohë që s'ja fshin hiç. Tash parameno, man, ai tan ditën nëpër rrugë, tan ditën, jo po që aty kur e del me shëtit. A, a pshurrët gjithkun e vet me kom e shkel që ato, a i ras gjithkun hund, a të shkel nëpër nëpër lloç e ku pe di une, edhe tani ti qashtu pe shtin mrena, edhe ai të kcen nëpër krevet e nëpër jastik, Edhe e edhe të pordhë që aty, e të dhije që aty, Ani e, më kun a ti kuçka dhe i edhe ato aty tani. mas keqi që është, që janë do qenë që janë të leshaft, edhe kur të dhijen man që i ngjitet do do të copa të fundit që i ngjiten për për leshje, di që. Po po, dhe që tani është Ato është për rrezik edhe kur t'ja hek, ai Ja, për kokër muti. ja, më në të me bo, që aty për që aty, jo me luhu tërë, zane. Ja, ja, po, ama ti që aty se sheh, ama ma vonë kur tërë, tani dhe, oj, pas ka mezi I me, me këshu. E qaj me të kësy në për krevet, man. Sot kena bo muhabet fort muta qenve, atë po, kështu po, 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 fell tema. Muhabet bajqinovëzve. Do të edhe, a pe titullin. Diçka me Bajqinovc kam ja lënë titullin. Okej, okej. A mos po bulizojna? Jo, S'ka lidhje filozofa jena. filozofa jena, po. Edhe i kam shumë grosh mësues. Çka u maron? Ajo dituri po na shet. E, na e vretëm kohën. Po, a? Po. Ufa, ishte kënaqësi. Jo, veç pak atë që, që kjo ka pëlqy që keme një dorsën. E që tha i dosti, a i ke po, tha, kur di larg larg një tjetrit, që edhe se një më dhe njef. Edhe ja po, Po ishte po e për me kry muhabet. Që kesh ai që e myt muhabetin me kështu. Po, ai mirë, po a u kry. Që të u kry, edhe din të të palë që që të u kry muhabeti. Shumë stilifon që kesh. Ajde. Qështu, ja bojnë edhe nata shti. Po. Ehm E, po. A, mos kina vajzllak në fajtë, se po të... Jo, vajzllak, jo, po thash me jav bo, me jav bo me dije, nashta që kësaj here patëm bashkë pushim edhe s'ja kena do asnjë epizode, po ka mundësi që muajt e ardhshëm, ka maji qershora që pi vjen, mm -hmm. ky ka pushim, unë e kam pushim, edhe i kena të dytë pak si ndamas, e nuk po dina qysh me ja lidh fijen që mos me mungu 7 javë mos me qitë epizoda. Ja, larg, larg gat është. Larg, po, gat. E, nashta i bojna, që me thonë, po të i bojna do para vakti. Po. Që nuk kanë me konë qaq aktual, e nashta kena me hi në farë teme specifike që... Se na kena dasht, fillim i kena bo, munojshim i bo ka 2 a 3 për me njëherë, ama nuk nuk na i theke qaq, dojshim yeah. me bo ma, ma me po, si, një një javë dhe qaja ka me dalë në qatë javë. Si dy bike, a bëdin po. qysh. Jo, qysh larg kohe i bike. E kom qef edhe që thënë, pyte po kom qef edhe dëgju se shiku se konë ideja jam, se po bo ma transparent ashtë, që me shti, po kom qef me shti një rubrik mrena, që mu pregadit për qatë rubrik, se kështu po bojna llaf qetë, po. të qeltë e kështu, pa, pa koordinim ose në esen, ama po du me shti një rubrik që nëse dëgjust, shikust e kanë një farë teme, na mu pregadit për qatë temë. Jo bashk, ndamas, po. edhe tash me, për shembull është tema ku pe di unë Bajqenovc, tani mu përgatit ti, me me thonë mendimet e tua, unë me thonë mendimet e mia, që e më kom pak. Ama rubrik veç. Veç rubrik, po. veç rubrik. Jo për këtë, po veç një 10-20 minuta maksimal. Që ato edhe unë e kom menu ose për ndryshe 10 ose 15 minutat e para me fol për ndodhit ma të reja që kanë ndodhur. Qashtu. A tash jo mu, tash në varet që lidh muhabetin, nëse është ndonjë sen që na lidh muhabetin me bo këtë epizod që ashtu e bojna, ama po dojna pak edhe një farë refresh mi dhon, hajde 10-15 minutat e para, çka ka ndodhur këtë javë, çka e vlen mu përmend, edhe tani del ku del. Që bilet që thonë ndodhit, harrova me thonë për A? Ping. Harrova me thonë me që tash fillim, që me që tem hina punën e qebapave. Shumë jam nervozu kur e kom pa qët sen. Që hinën qasaj misit mrena, pse po han qebapa. Ah. Se unë vet i ha qebapat me gjithë qef. Do me thonë, a jam unë njeri i klasës dytë, a çka me thonë me vetes unë që që Mas pari, gazetari ekstrem ma e të short, dobt. ma të short. Na z- s'po dojna me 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 Ja, që kam një nervozu. gjujt kërkojna, Ja, që kam nervozu. ama seriozisht. Klan Kosova është u bo si shpesh gazetari të mezort, mezort, veç me Çka çfarë man, okej, a ke tash a ke Klan Kosova jo, mu që e gazetare po më intereson qysh ka fytyrë ose qysh qysh ja ka marr mendja, mi ras njerin privatësi mrena, edhe me thonë ki Hermes këtu ose sene, pse pa han qebapa. Pse mos me hongër qebapa? Po me demek kjo fytyrë publike e Edhe? influencer Edhe? e rrypin Gucci e ato Edhe? kështu, e ato kështu, atë paska ra standardi, ja. Edhe Po jo, jo, man, kur kur s'e ka marrë Ma seriozisht. sharop ta bisu të shko nervozova, tash s'pe njoh atë misin, nuk po dua as me marr mbrojtje atë misin, kurgjë s'e din. A mos bëhet për çaja? Çka me hongër qebapa? Po, a jo më pse me akuzu pse po han qebapa, se diqysh çka po çka po më zë mu që unë i ha me gjithë qef qebapat pra. Ti je njeri që të ka ra Ani pa, standardi. po, okej, sa njerë ti e shef me AMG atë sen e vene, tu shku në për qebaptor të hongër buk. O, a din, unë unë pe kuptoj idejen, man, ku e ka pas ajo gazetar që Kur farë ideje? s'bën as me thon gazetar asaj. Pe, pe kuptoj ku e ka pas atë atë ngacmimin me me nxjerr një historie, që kishte non stop qet foto me ku be di unë kalamari, kaviare, Po ti sonan gjithmonë kalamari, kaviare. Kit, kit me Ka- kaja Po, nisa. po, po. e di ku po do me dalë. Aty ne kishte tash ti me qebapa kishte që aty edhe ajo e, e konfrontoi me atë pyetje kishte a e qet në story edhe që tha. Po, Po qa? po qa po të henu dhe ty? Ai ai kush Kur gjo kjo, Kush- kur e thirrën ekstra në emision edhe një herë me me me, me diskutu që ato. Këtë po më lujnë, man. Aty bashkë këtë po më lujnë. Far gazetari e pshort, man. Yes. Po edhe mos me qitën, kush problem? Ta këta influencera këtë ja fusin me këta pedina këto, s'është diçka e re. Po do, Ai se ka jetën që ashtu që kallzon aty, e f- dihet kjo, nuk është kurrë diçka që e thonë, wow. po dhe si pas me- si jetu na zbulu rrotën Po, po, de, për për herë dytë. Në këtë dina që ka Këtë- rrota. Po po de, të qysh, a, s'ko ka qashtu që po thojka, jo bre. Këshyrë more që po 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 Po, ai ka dole po edhe që- normal, që- edhe 10 që që reperi- njeri jo. Po, 10, bravo. A 10, kështu është në vish, po i tash anë Po sholi. ai hyp ku ndaj ajo. Qa aty është pyetja? A mos i për shembull sta reperat e këta që e bëjnë një farë lifestyle, a dol bardhe para një një kohë që tha mi nxi kom pas pare me. me mbijetue. Po de. A din, që kjo është realiteti? Atë firmato. Që kjo është realiteti? Ato nëpër klipe që bojnë, që bojnë nëpër nëpër incizimin, nëpër Insta, ato këtë ja lolli. Këtë pjesë e biznesit është. Qa ashtu? E kjo tani kishte për në për në Ne i vishte isha me cekë shumë pa të nervozu që kësen. Po, e, kjo pat fjalën që që si raste, që ndodhën, do të që që ja vlen mu përmen, po. për, për neve, po. e, mi hi naj farë 10-15 minutë që tani në varë për temës nashta e zgatëm, nashta e ndrojna kejt, ama po dojna pak mi e dhonë një farë, një farë strukture, një farë... Po. I shkon nashta edhe interesant, shembull, 10-15 minutat e para ndodhit, e tani del ku del muhabeti, edhe në fund me bo një farë një farë pyetësore be, po mendoj ish dalë interesant. Qysh pyetësore? Një farë pyetësore njëri tjetrit. Mm. Me çfarë do pyetje? Çfarë do pyetje? Okej. Okay. Atë për shembull, ku be di, atë pijet ma shumë Coca-Cola a Pepsi, edhe tash Ja, mu në kam qef, kam qef fjo, ose pyetje intime me po. Ti ç'a dush vet, atë përgjigj në Sa sa herë n'javë rruhesh. Ose sa herë n'muj. Se di a intereson ai kujna. Mu më intereson. jo ftyrën. Me këtë... A, a me ta vunë tani si ai djali? Apo ma këqyr? me këtë pyetje intime... Ju vesim juve, shkru në koment! po dhe, pse, qërë ma, unë jam... Nëse, më së të ti ma, ma fancy sauna ve, Amo, unë jam kone për sauna, tash e ke vrita e gjenerata 80, 80, kështu, viteve 80, kështu, ose që i kanë 60 plus, kur se rrujnë, man, këtë lesh është. Po, ama ti s'ka kurgjë përveç leshit. Po, po dhe. Që është një fjalë? Amo, edhe ajo man erë ma shumë. Edhe leshi man erën. E rrumi është ma e paq. E kur ti shef këta tri këta janë tas. Mm. Tash më çudi pse po këshyre shumë në për sistem, edhe shumë i pas na përcjell çdo sen. Je bo shok me mu. Mm -hmm. ah. Nëse. Jo, po është është një fjalë që thonë, sa ma sa ma të gata janë kaçubet, qaq ma i vogël duket lisi. E me që do fjalë, ja me grushtin tjetër. Oh, me që do, me që do fjalë edhe grushtin e filozofa, ju thojna peace edhe shihmi javën tjetër. Çka po dojm na po thojm E çka s'dojna s'thojm Edhe me na sha ju dojm.